Они приел, три лет приел, занимай. Аж пошим бюллетик мне и тебя не шкодес. А ну, все тот тот. Синукко, аз занялой 9 лет, мне ли тебя не шкодес, про Лизи. Денон, а ты цюзен, транспортон, шет, спецет пешковой, ты тебя не шкодес. Кы мой я шумим, если ищем про спецет пешковой, ты тебя не шкодес, пасы я так вижу. Кан мой не шумимит, си не эор мэ сигурт, мэ фушне пешковит, ты тебя не шкодес. Sa është gjoba për atë cilë e zjeli të pëshkuar dhe përfshin këtu gjdo loj pëshkimi, flasë të edhe për ato me gret? Gjdo loj pëshkimi. Në mendi se të përfshin biologik, përfshin gjdo loj pëshkimi. Gjobat në fushën e pëshkimi dhe në paksa plarda dhe në fillojnë nga 2 milion dhe në 5 milion. Ndërsa për ata si kërin gjëti pa lishme, ashtë të kanë se ashtë vebër penale, i parashikojnë për lizit dhe në arës dëvërë. Ka pasur raste, organizatë me në gjithë përshkimit të bashku me inspektorat një përshkimit dhe me taksë forcen, e mështetën nga policia kofidare, ka ba shpresh shumë kontrole, dhe kanë konstatu dhe gjatë të kontrole është një objekt që është blokuar duke kryqë qërti me rrimet elektrike.